I ti prego, calimi ti goditio, smane. Pilati ma giunit, cicconi, cfar munzie, per squadre ne, flamurtarit, per si reazioni lena, goditi e ti, gjithur me shtyllën, humbet i tjetër mundësi, skuadra e flamurtarit. Shkoni këtë mundësi të shmë, Bregu, portiri Osmani dhe Abil Alije vazhdo për sëri. Ka larguar dhe njerë mbrojtja. Shkojmë, gjithë kënja i, me këtë goditje, më pas largon dhe Osmani. Me këmë, një të i driza i Eriksen dhe njerë dhe qëfar unë betë atje. Arber Abil Alijaj, mundësia më e mirë për skuadrën e flamurtarit. Të tërgabimi të utës dhe kjo goditje. Goli Articeut në minutën e 95, flamurtarit 2 të uta 1. Shërojnë vlonjatët në qastet e fundit të krejtë sfidës. Sheaj që shkon të festoj pranë në stolit, ndërkoj që të panishmit në stadium. Shikojmë, kanë dhe ata reagimin e tyre.